Mbaru atë, që 500 herë. Pritë ato. Basharo. Emine, feshtë? Pak me dasht nuk të vi. Si jo më femna jote me më tregu çka muj me bo çka jo. Nëntor, mbrom. Mbrom se takon. O, ti apo dush me mi qirë ropta? Ez mare, po unë o dy ditë kom martu, lemrat, mos u bo problem, mos u bo problem. Nalni këto pizdaria, përshin që puna moto. Allah i le gjemaj që na ke thirrë me saba me kaq urgjencë. Edhe pse vlla sa herë kena si takime, i len në për vene të jashtëzakonshme? Mara ki me lut Godfather, flaka ty del. Ue lule, bëll mo. Allah hile bëll mo. Okej. Nuk ka puna mirë. Arsyeja pse unë ju kum mbledh sot këtu është se Masha nuk na ka dalë sagllam. Qysh? Ani qysh, ani qysh, këshe unë s'pe di, unë s'pe di, që i ka dalë Masha? Agji Basëri e ka vërtetu që Masha del në për revista me vesh leprit. A di nasi me vesh leprit, qështu? E tash, i ka kallëzu Liris, kur ti kallëzu Liris e di këtë Kosova, e ti këshe unë s'pe di, unë. Ani de po bona kështë s'pe di se po m'vjen keq për Ibrahimin, çka ka të keqe këtu? Ma ti çka të, as unë se kum ditë që. Kush bërë se ka dit? Ti se ki dita? Po ti e di, ti e di shku e ka vorrin Pjetër Budi sakt? Ne, mos. Po më shej gojë atë. Veç mos më thuj se kum dit se e ki dit pa sharop. Tak. U kuj. Hiç. E, Ibrahimi a e din po më intereson. Po që ata dhe na mbledh. Unë nuk i kallzoj kurkujt kurgjo, mu harrom, një prej qetashtit po ju kallzoj. Qa po mu dhem ka Ibrahimi, pa. Qyre be, qyre be, shpirtin ma kputi, komi kputi, qysh ma lundë në ushnë e plagosur, unë se kum dit, unë, o ti e gëzu fort, ti bile pushki qi, ty zemra mal tu ka bo, ti s'di shka me thonë ki bo pikëzimit, a more vesh që i ka bo, që kjo, ti e knaq krejt, tash këshe lot e pingvinit, pa m'dali nuk. Krokodilit thuhet nëntor. Lot aj, lot ky një mut, njësoj. Allah ile qa ki, qa kamëre? Po çka kam me pas, që kishe unë për martën, a një ditë ditë. Po çështu e ka njëri, e din, 40 ditë para martesës dhe 40 ditë mas, ai më se prek se t'jetë në qoftë, në qoftë jetë. Ajo për lahusa. Çka the kish? Po thom ajo për gra lahusa, 4 ditë para dhe pas lindjes, me një komion këtë botë, me një komion botën tjetër. Ani, a pe që pidhën në mos? Hajde. Hecet edhe, ka dal. Kush thirri ty shtu? Ha? Kush thirri? Hajde. Kërkush. Hec vend punës. Shpejt. Po, shërop, lem një pak. Lem një pak se po du me ditë që po zhvillon ngjarja. Po më intereson. Veç pak, Ibrahimit kush pi kallzon? Të mirën vesh. Ka thënë, që ata edhe jena mbledh. Kush? A të qesem short? Qysh, short? Short hamamin. Ma mi thuni nëntori, ashtu kështu gjasat më të vogla janë me m'dal me short se sa kështu. Valla, unë i kisha kallzu Xhemal, po ai nuk më ngon se prej Turkisë nuk jena tu fol, nuk ka idhnu. Për me, a? Po, valla. E, Emine, hajt, hajt të bile, nashta, që m'ja qel pak si ka dal. Haj zoti në rujt. Haj zoti në rujt. Haj zoti në rujt. Shef, më shoj se i kthej të deja. Ha? A të mshoj? Që të thotë? Jo si kallzoj. Se bre? Ani, a di qysh? Qëre, kam një kështu. Qaj që i kallzon, pej me e ko një bonus. Ja jap edhe 10% rritje të rrugës. No mi pe bojshe, 10%. Shka, 10%? 10% rrugën! U kry. A me thi mi kallzu në telefon, a me shku mi kallzu katër sy? Ma mirë të kisha thonë nëntor mi kallzu në katër sy. Ama, prit, ama në kujdes që shpi kallzon, se fort keq është. Ani i pra që shonë kësi sene, Kujdes. s'doj ke me adete me marrë. Po, O, be, i kum thonë, bre, po nuk kum kini ngu, si i kum thonë, ati i kum thonë. Para se mu martu, merre grunë, qoj një servis, kontrol teknik, ul filtera, vaj, këtë komplet, po pa djava, kujt mi thonë, që e thoj ke mirë është. A di shka nëntor? Kap shko kallzoj Ibrës, thuj hajt te shtëpia, kallzoj sot, a di qysh? Kallzoj sot mas orës 3. Bile, a din, mos na hup një ditë huq kështu. Jo, a di qysh? Ja gëm gëm. Nuk është ajo. Jo, ti kallzon të premten ora 3, shtu në ndillën kthjellët aj, tek të hanën vjen i kthjellt, nuk e hup as një ditë punë edhe pashti. Ai thuj një. Ane te, ane, qe, thuj, dy ditë i ki pa pagesë edhe vjen tani. A, e knaqe që tash. Mirë dhe mirë, dy ditë me pagesë. Apo merr vesh? Ja. Nëntor, gëm, sot bile mas orës 3-4 i kallzon, apo din, mos ti hup dita. Qaq. She, po shkoj mi kallzoj që tash se s'muj me duru dej ma vonë në Delviqi. Me ta që i të viqi në unë. Mo, bre. Po shoh, po, që po dole. Ato anë pasia, s'ka rajt pasia në herë. Jo, Ivan, mos bjerë më në depresion, mos u mërzit më, se s'u kjo fundi i jetës. Po, Ivan, në këtë keqe që pe qumë ti është një e mirë, që, a di që është një, ajo shenja kineze, çdo pikë e bardhë ka një të zezë, edhe çdo pikë e zezë e ka një pikë të bardhë, se ja nisa këtu me fantazu, po ti se kuptojsh kinezishtën, s'ka lidhje jeta është e tillë. A Ivan, mos u bo. Kjo gati edhe tu të nëjqa, tash kena me lujtë mu knaq. Ibrahim. Ibrahim, a e këtu më? Hej, u Ajvon. Që ma ti thuj që që more vesh sot, se more vesh nesër, që ish bo nesër? Fati jo që s'kin kredit. O, fati jo që s'kin kredit. Se që atjerë ta kisha... Kin kredit, a? Ibrahim, mos më thuj që kin kredit. Ibrahim, qyre më sy dhe thuj, s'kom in kredit, a që i pasi? A, ko ke zhgry leq tu, paguj borxhet tash. Edhe unë e lypi mut ho, unë, unë e lypi... Mas pare që i foli unë. Po, me ta kallzu një rast, sa kom kallzu kur njërin suare kom martu qështu. Hajt, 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 dy javë ditë. Mas dy javë ditë e kish marrë vesh që kish grune plishit. Demek që se ka grun për një ma. Demek, da si shtofi që është i mushën me, me stiropor. Me fjalë tjera e ka dojë gruja por dhe ftof. Por dhe ftof. A po më besojsha? Po normal që s'më besojsha, se rejta pa lidhë, unë s'kisha shka me thonë, munova pak me ta, me ta, me ta shpërla, po s'pe di edhe unë mo, ka edhe në rast edhe ma të ronë, po... Kuku! Mos po këlla, këlla, prit, prit. Po një mund. Haxhi Ibrahim, Haxhi Ibrahim du me të kallzu diçka. A, Haxhi Hamam, fol me zit. A i kallzove, a? Për shka më? Që e ka gru me kilometrazh të kthyme. A, po normal, qysh jo më, mirë. Ma hupe bonusin. Çfarë bonusi më? Xhemali ka thonë kush i kallzon e ka 10% rrogës bonus. Po s'baj gore. Po qysh? O, faleminderit shumë për bonus. Kujtë Xhemali të Po shkojsh mare? Të marr bonusin. O, o mut, o mut, o, est, estu, estu. A e dojmë bashkë bonusin? A e dojmë bashkë? A dojmë, dojmë, hamomin tem e dojmë bashkë. E doj për veti. Gjysën vetës, gjysën vetës. Miru pofshim. O, Xhemali! O, bonusi! Muti. Haxhi Ibrahim? A një shao bojsha shaka të reja që po kalojsha. Ku po fort e konë të ngulli? Pasha robt e konë të ngull shumë. Po ka edhe ma keq. Ka edhe ma keq shumë. Që për shembull unë. Unë po dojnë me martu me zorë, as nuk e unë pa grun, as nuk e di shka më del, as nuk e di shka më qëllon, as ku gjë hiq. Ti bile ki dit me vakt. Bile bile ki dit me vakt. Unë një ma keq se ti. E, a, apo më qysha, apo që ma bëjsh rafsh pa lidhje. Ti duhesh mu kon i lumtur që nuk ka ardhë gruja me aparat kafës. Dhe me komplet. Dhe me kur vin koshia me pas mysafir për shka me nejt. For pa lidhje, ja? S'po të keshët. Jo dhe jo. Unë këshë mësli me kesh, më ta nesh disponimin po për java. E ma Ibrahim. Po fort që konë të ngull pasha robt. Po Ibrahim. Bre! Ani ma bre, po ti jam kallzove vet. Po të kallzova, po të qysh s'më s'më heke në kry bre lule. Po s'te në kry dhe Ti ki fajet, krejt ti ki. E pse more unë e faje tash? Qa bone unë tash? Qysh bre çka bone? Pse s'ja jepshe djalit? Qysh do të mos ja dhona i ka hi llugave? Allah hile, a? Po se zore ka shti me shku me gjetë femën në Rusi atje. Se pak çika të mira Kosova veç në Siberi shkon aty kishe po du mu martu une. Edhe ndash me dit, Ibrahimi du të mu më falendru mu natë e dit. Pse kishe me t'u falenderu? Pse kishe? Pse kishe? Mos t'ja zgatsha unë në Turqi, ai kish me marrë qatë herë edhe tash fmit i kish në shpi. Po, po. Marra, po t'vje marre? Hiq, valla. Jo, pe shë, qu, qu me një herë është nëshja kry djalit. Qu mëri hekja menën për asoj tragedije se do me lujt njeri? O, njet se kom, njet nuk e kom, njet se kom. Qe? Që se bën që tohën për mu, unë e di qka bëj. Qka po bëjsh ti, hajt? Unë po të them do me ardhë puna, unë e mos me të folë ty kur njet heq, tak. A jebe normal i ri, qysh po më thu ti mos me më folë mu kur? A kryqi kuq po dokna unë e ty, a? Muri a dën me qit djalin në dark, a jo po mi Jo, shtine në kry, jo. Jo? Jo. Mirë, të luta me të mirë, S'deshte. E, tani mësuj liri anekni. Qaq di me të thonë, unë e di qa bëj. Unë ma mirë për quna, që tash se garant aplikant jo nartë, ma mirë për shkoj. Qysh mëri s'pate pikë rahmeti, mëri? Që valla s'um ka qillu, s'kesh nëna Terezë, unë s'kom çka mi bo. A dhe thiri unë e Ibrën vetë e foli me to e di unë e qa i thëmë. Okej. Eu, Haxhi Ibrahim, eu. Këtë e marrë grunë si kërsyll. Demek, tu kësi pika uqit në kauç. S'po të keqë, tha? Jete jo. Që më të kallzoj një? Ngëm. Eu, Haxhi Ibrahim, eu. Ke tu e marrë grun pa pasport hiq, pa pin. A kuptojsh, demek, kush don hi pa pasport, ta lodhin gjinja. S'po të kishë, da? Jo të jo, qysh me shti me kesh. A ta imitoj qumilin? Axha Basri, unë për një me nuk jam tu të kuptu, pse më ki thirrë? Vërtet s'po kuptojsh, a? Çka ka këtu mos me kuptu? Këtu është shumë thjesht. Duhesh me kuptu. Qysh po kuptojsh? Veç pak. Pse bëhesh ti pyetje? Tu me bo pyetje e mund këtu. A more vesh, po kuptum të. Ngo mirë me vëmendje. A e dush nëntorin? Po. A e dush hakikat nëntorin? Haki çka? A e dush me gjithë zemër? A e dush me gjithë shpirt? A e dush për interes? Çfarë interesi muj me pas unë prej nëntorit? Po, e vërtet. S'munesh me pas interes për nëntorit, po më kallxo vërtet se për ndryshe unë kallxoj për video incizimet, për videokasetat e tuja. Çfarë videokaseta, bre? Mos u më shti, mi hypë në Suharekë, se kom krejt sezonat verore, dimnore, vjeshtore, kom Suharekë, kasetat e hi një për një e gjoj. Pasha zotin s'jam tu të kuptu. As as lidhje s'jam tu pas. Bjema dorën qëtu njëherë? Cilën? Qëto. Qëto bjema. Bjema, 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 se du me ngu. Veç pak. Një më një, rapo. Ditë. Më fal. Asë në që së dosh me ngu këtu hiq. Ngum, je e lirë, mundesh me shku. Mirupafshim. Je e lirë fort. Faleminderit. Dhe se harrova, nënës tonë e bëni të fala shumë. Ani, faleminderit. Po e kishe nënën Zoj, po për besë, Zoj të pikne. E pasha ditë që erdhën pi çaj në Suharekë me babën tonë. Edhe babën e kishit mirë, o babën e kishit zotni. Pak shallatan. E ja mu duka shkipoj ke pak baba jot. Po mendoj, a mos i ka hongër themra? Themra jo themra kështu një madh pe vërteti, po themra topuke. Ajo gjoni, guma poshtë. Mirupafshim, asnjë fjalë nëntorit, asnjë fjalë prindve. Mirupafshim. Mirupafshim. Veç pak be, veç pak se kom pas, a mos ta dhash një karamel? E kom pas me ta dhon një karamel, se dojsha me ta dhon për omël, po ku oh! Qy, a dush? A dush gjim? Me me ngjy. Ë, jo, jo. Faleminderit. Oni. E, ma Ibrahim, Krejt sezonet ja kum qyrë. Shka kish hek ajo? E ki po kur vjen e djali dojës me në qeshmën? Jo, a? E ki po ato kur vjen e pizzameni me ja pru pizzën? Krejt në rregull, atë veç me ja pru pizzën dhe fjetjes. Interesant. E ato, ata dy policë që dënojnë borë, Se ki po, a? Që dush ta çoj linkin me njëherë. Ngom, i kom rujt me një vend, se më kam pëlqy, i kom rujt me një vend, me një folder dhe kom shkru dokumente të rëndësishme 2019, që mos mi pa mo tragjike, hiq mos mi pa, mos mi dallu. Hajt nëntor boj, për thënë si ka dal. Ibrahim. Njeri, shyqyr që erdhe se s'u të me lënë vetë, vallajn, gjyno. Ani mirë shumë, hajt tash thërja. Që po shkoj, gom, veç të taleri, qërë se as nuk po hanë, as nuk po pinë, as nuk po folë, kur ka me vetë, që gjyno. A të veta në isana? Jo, s'u vete kur gjon gom, veç mos ja qe qatë, foli për naj tem tjetër. Nësen. A, po qohësh se ti e metë më më kallzu mu kur shka. Oni, oni, veç thash, foli për shka do vetëm për ato jo. Ajo është temë që ende vret. Nëntor, a pe di pllakat? E ku auz? Po. Kuj? A po ec a të bi pllak kres në vend, lo? Pllaka, kres, nëntori del. Qashtu. Se pak budall, gjyna. O Ibrahim o bir, pse mëre pe mundon vetën kështu, që më të ka met ftyra një të rotë ka met. Ma mëre të der ky djali. O Ibrahim, ngo qit lirin e keqe. Ibrahim, e kom një plan. Mobile dekoro, dekoro. Mobile dekor. Për ku po aplikon Leutrim? Leonit. Në Danimark. Në Danimark, mirë po. shumë. Cila është arsyeja e vizitës tane në Danimark? O, kur jam konë bre i vogël, jena shku në Danimark me familjen tem edhe që atë shiva nënën ati, ati plaku tem. Mm -hmm. Më fal se më dul që. S'ka gajle, edhe mu më del kanjëherë, s'ka gajle. Edhe qajo tek mër atina veç mu kthy, mu kthy, mu kthy, mu kthy. Po? Edhe u kthym. Mirë. Ku u kthym? Kosovë? U kthym në mot. Në mot u kthym. Murr në qafë bre logjikën e plakut. Ani, a e di çka thot? Jo. Thot, haj djali jem tani se jetës nuk i dihet, jeta si shah. Po mi thonë, po kur ke fitu mëre të herën e fundit, mëre, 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 mëre. Pasha zotin, veç e kam bo po të kallzoj që me dy dur të mija e kisha furë. Po jom lodhë mëre mo, jom lodhë, që tash jom lodhë. S'po shkon kështu. A din qysh, nuk o qash zi sa pe bën ti, po nejse. Po la zi bëll. Po edhe te qaq punë e dembre, po mos ma çel gojën edhe ime. Po e di Leutrim, po s'ki qa mi bo. Fundi fundit edhe mu për shembull më kanë kthy prej Holandës edhe qe ku jam sot. Leonit. Mirë de Leutrim, Leonit, si Lesonit, po më përzihet diqysh, s'ka rëndësi qysh. Cila është arsyeja e vizitës tane në Danimarkë? Po shkoj te femna. Ani femën. Cila femën? Femna jem, qysh cila femën. Mirë de, kush është, nëse bën me ditë? Sara Björnsson. Po. Se kur i kom pas dikun 10-12 vjet, Po? kur jam shku në atje, e kom zonë që të farë danezën. 10-12 vjet? Po. Daneze. Po, po, s'di në klasë 7-8 jam konë, e kom zonë që danezën, edhe tani kur u ktheva në Kosovë, na hupi kontakti krejt. Tani një ditë që ato Në gjirafa pikam tu hulumtu diçka tu kqyr lepsha do Disney, s'di a din çka janë ato Disney, diçka do mall nejse, edhe tash kur link pas linku, link pas linku, kur qëlloj në Sarën. Që, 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 që. Po vallai, edhe u gëzova pak, po. Tani shkrujta pak, veç mas interesanti këtu, a din çka është? Që në 19 vjet, ala frajer s'ka baj, Averka, ala s'ka ba frajer, t'jesh e bindun, është kam pret, është kam pret. Po. Këtu mund është me di çfarë populli është populli danez, bro. Popull ma besnik s'ka bre. Besnik si qeni është. E jo bre sikur na, a e ke po këtu të na. Një herë e kthen kryt knena, tjetër knej ta rros kepen ta rros. Qysh po menon ta rras kepen ta rras? Qashtu do ta rros? Po dhe po, ama pse bash kepen? Po s'di valla qashtu kanë thonë ata, qashtu po thom edhe ne. Tash, pse qysh tek? Okej, shumë mirë. Ku e ki ftesën? Qërë që to alla ka dikun, s'po di. Ah, qëtu. Ti, Leutrim... Leonit. Mirë, Leo, pe lojmë shkurt. Kështu, në bofsh ti me shku njëherë, nuk besoj që kthehesh, a qashtu shejat i ki. Po vallait mu isha me shku. Po? Pa u varit nëpër hekurudha tyben e la. Edhe kur s'kthehem. Qëto po të kallzoj. Ani, shumë mirë. Pa e din ti që kjo qa pe thu ti nuk shërben fort në marrjen e vizës? Vallai gajle s'është. Vallai gajle s'është. Veç n'dashje të madha. Mos n'dashje hiç gajle s'është. Hajt, hajt motra mos na vano se edhe kom lanë një punë, e kom një termin te grekt, mos më hup kohë. Ah, do me thonë, po të hupi kohën e ty. Po i po valla, ja kush e Sara, ja ne, ja ne, hajt. Hajt pak më shpejt. Po, që, shumë shpejt. Merri dokumentat, shko te grekt. U kry, a? U kry. Do me thonë pozitive. Super. Super. Që? Që kjo s'on rregull zotni me prit qaq shumë. Ata mrena i kanë ngra muhabetit, a çka jen tu bo vlla, që një orë një aplikant. E, o kastavec, që është po të thom, që nuk të rrije që tu me prit për aplikim, që ku e ki derën, ditën e mirë, a more vesh a po të thom? Po dhe po, pse a po ki ku mu anku ti a? Jo, s'ki ku mu anku. Një me hiç s'ki ku mu anku, pa sharop s'ki. Që për shembull ti e merr, e shkruan një ankesë, e bën një ankesë, siç tash tu. Edhe e çon ankesën, e gjun diku, e gjun në ajër diku ankesën, vjen ashtu dikush ta merr. Po po që po ta lexon, edhe po që po ta zgjidh problemin, harro. Fatkeqësisht, më vjen keq, nuk ki ku mu anku. Çka me bo? Po ju i kini fajet, s'i kanë fajet ata, po ju që po punoni me ta dhe po sillni me neve si me kumpira. Hajt se vjen te unë në furrë edhe sheh qysh ka me t'lonë ty me prit. Na i kena fajet po thush a? Në cilën furrë punojsh ti? Në furrën drithi. Furrën drithi? A, po, kurrë në furrë te ju bukë s'um ble. Një herë moti pa ta ble një byrek, po të kallzoj drejt e pa ta ble, por nuk më pa dal i mirë, guri pa dal. U dashke me thy, me, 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 me dana me thy, me hongër mrena. Si arrën. Ku me dit qysh se na gjithë taze i jena. Taze. Beso bre Ibrahim. A unë beson që kom hjek dorë pi sehirev kogja moti? Ja, mo kom thonë nuk mirrna me atë zanat. Bile, bile edhe, edhe fall s'qes. Beso, aj, nejse që të rrajta pak, se kajherë po qes fall, po në trollë. Veç kur po të shoh n'qitë derexhe, që të ka met ftyra një tru, beso të zoti jom tu menue me bo përjashtim. Ama kjo, mos ka bo mi kallzu Xhemalit. Oh, me dit Xhemali që pe shfrytëzoj pozitën tem zyrtare. O, më qet jashtë, si leckë më qet. O, Ibrahim, a je more tu ngu? Po fol, he folsh me gishta. Ngo, ngo, ngo lirin e keqe. Ti krejt çka vyn me bo është mu ma sigurue një fije t'flokut lulës. O, qis sa shtriset lulja mas teje qe që të prejem, kurrë ma në men për moshën s'ka me t'ra. U, mjera une, ma ba hallall që ta përmena atë kudër. Eh, veç siguroma ti edhe krejt puna kryhet. A ne Ibrahim? Gjynah i Zotit, der ky djali s'paska met send. Ja, paska shku poshtë. Mjera une, mjera. Ty... Ty... Ty ta... Fol, allo? A jam tu fol me Ilirja Dentin? Po, a ka mundësi me fol me prindin e këtij Idrisit, be? Babën biologjik. Me doktor Beharin. Ty ty doktor, ti ja? Shë tu paska rritë zoni më, po më tu paska ndru, tu paska trarë. S'të ngjofta për besë. Jo, Çka bojsh, hajni mirë, mirë faleminderit. Ngom se nashta pak jashtë temës për të ves, po a bëni be ju impiante në dhomë? Vërtet? Super! Su... Jo më jo për vetë, jo, jo më unë mirë, Sania për Sania për për hini farfllati e pinarsin flokët, mu ka lutë si për dhomë. Apo, po, po, se tash, Qashtu, qashtu, se tash jena, jena qu, jena mu bo gati për darsëm, me mu la, me lyje, me ble një knus, besa, me nesh një lluke, se kena lonë që një vjetë punë mos, e, qysh? Nëntorin për martojmë, po, nëntorin, hajr poq, hajr poq. A po, mër, po, po, pse as t'i ka pru demokrati ftesat, a? A, ku mi t'ja që, ish më super, ish së problem, mund t'i bi ftesat vetë, kur vi me Sanien, edhe ti je i ftum darsëm me familjen e ngusht të muzika aty. Perfekt, hiq më Sanin. Faleminderit edhe njëherë për Sanien, për ato, a? Hajt, hajt, doktor, mirëpafshim. Idriz, a di kush ke? Doktor Behari! Zotri. A. Ha, ha. A bën me ditë për çka jam tu pritu unë qëtu? Ku di më unë? Çka je tu pritë këtu? Zotri, unë e t'veta, a me kesh me gojë mshel, a mi qitë dhomt në foto? U, të ki ardhë me dalë foto për dhomë. Për, po, me, po, me dhomë, u lidhë me dhomë, se fola me doktor Beharin. Kjo Sania, kryt ma qanë me bo me s'pas foli dhe sot ma kish put kryt e dera, shumë ma kish knu. Sania motra jeme. Halla, nëntorit. Në në demokratit e? Aha, okej. Gruja ta ipit, ta ipin e kena thonë, dhe na është i mushtishtit, po e kena marrë, na e kena punë corek. Qështu? Ah, okej, a munësh me ma bo foton tash? O, veç pak, që qëtash, jes të bëj gati unë aparatin. Ti, shine gishtin, lepi, kimi hongër gishtat, është i futit super, nuk o i djegst. Ani, bro, ti mos ndaq, une, une po shkoj, po, vallahi, ki me mu faliminderue për qëtë farë puna, po nin qa po të thëm. Ibrahim! Që, që, që? Au, që këshuar, që këshuar! Që pëdhumi, që pëdhumi, ku je, bra? Që të bo, mëre? Që të bo, të? Pjatra mizata? O, jo, bre, mirë, po që erdhe se 100.000 punë, kom, po mos e le vetë. Po ta lu me mbes, edhe mos gabo miliona i sen kështu, të mrehtë në dorë se me sa pja di. Qërie, Qa po do me bo? Që po të uknë, morë ti, po hec më stanin se e këfillën është tash se problem. Po thua, hajt ishalla, po shtirë. Ibrahim, unë e po shkoj. Hajt, Liri, hajt. Hajt. Mos e mërzit, se që hajt, se, se, Liri, më stani se këtu jam une. I bra, qysh je? E, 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 bra, e pehlivan, e kapetan. Po ku je? A i mirë? Ha? A po do pak banone? A pak për vitamina? Më e lëshë jam, që? A po do pak një këtë? Hajde? Hajde, zëtë, në arusht të ke bo. Pas kero mazon keti, bra. Hajde, lëshë jam, qu, qu. Qu po dolim unë e ti, po të shkujna, po t'i hypëm kerrit rap, edhe po t'ja trusëm, po shkojna nëpër klube, po të pina pije energjetike me vodka, edhe po t'hina nëpër klube, zgup, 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 po të kollë krejt. Ha? Ha? Hajde, bro. Ha, nejse, nashta s'u desht mi përmen vodkat, po. Hej, ngëm, bro. Që shka? Që pasha zotin, për pa ta parit rrugën, kur nuk e lo. Çka po thue? Ha? Ta dyfishoj rrugën i bro. Veç qu vllovi jam hajde se çto që më ke ra mazon, edhe mu do më më tranu krejt. Zgate, pa ta bo kontrollën për dy vjet nuk e la. Ha? Çka thue ti? Se të për kotër, pë pë, hajde hajde! E drejt që e hongë ti bro. Ngëm Ibrahim, që që po them? Ha? Unë e ty, Po ta bi katalogin e Efesusit, shkon ti e prek me gisht e veç më kallxon në cilin vend Turqi po don ti me nejt. Shkon atje një muj ditë kënaqesh rrin sen s'bën. Po nejse, nashta s'u desh me ta përmend Turqinë tash po. Që, e bra, që çka? Unë e kam shpinë atje në Chelsea Point, ha? Po ta jepi, ti jepin ty çelsat, shkon ti rrin atje si loç, 3 muj ditë verës, knaqesh kshyr, e sheh Ritën n'dane, në ballkon atje tu, tu nejt, ha? A të te bro? Pa të të nonën ja kosha? Ja, Ibrahim, nonja kush unë type, pështe shit bëj ortak, njetë se kam. Farat pe mon me ekstra kryp, që mi klyp vetë. Që je tu pështill? Kush? Te. Ja, kurgjo hiq. Jo, je tu pështill, diçka po s'jom tu të ranë tje. Pa, që arë kurgjo hiq, 24 orë me kamerë qut, jo, ma ki po, edhe në banjë kur i mu la, edhe WC kur i e kom live, veç ti më pa. A e more pushimin? Jo, pse pushim? Po shko. More pse? Me më çu n'Pejë, hala se kom bli arin fustana, dasma është edhe dy javë dhe unë kërkas jam. E pse në Pejë? Se ku? Ha? Prizren. Prizren, Allah hile, me shku ne me bli dukat fallc Turkisë në Prizren, a? Tu e pasun e axhën artar, në mes të Pejës. Pse na bon ma lira, ja? Pse me ta bo ma lirë? Po, tha e kom axhë. Unë e kom axhë, a e ki ti diçka? Ja, unë s'e kom kurgjo. E. Axha i grus, kurgjo hiq. Ngom, a unë do të me pagua? Jo, unë duhet me pagu. Shko merri dy javë të lira. Okej. Mos më hingi rez. Okej. Merri dy javë të lira. Okej. Jom tu çu po shkoj në tualet qëtash, kur të kthena, ku ku gati me të po. Okej. Dyshoj, po dyshoj, por asgjë më nuk më dyshoj. Po thëmë. Një të mashallah dy javë, ej. Ku dy javë me ma pushim, mu më më zavendësu në punë, thuti, unë jam ekspert i bombës bërthamore. Unë jam rojtar i thjesht, marë, nëse vjen mas veni dikush, nuk bon pas parupt. Valla bre bir, s'kom çka të bëj. Tu ka kru, tash bon një që shdan. S'kom, e, nuk e kum ditun e, veç më ka thonë ki u martu, edhe qash, ku e kum ditun e pash ropt, çu hec me mu te Xhemajli për shkrim. Pse me ardhë unë me ty? Me ardhë me mu me shku me marrë leje, se kur jeti aty, nuk mi qi ropta, çu hec. Po thëmë bi. Qili syt. Qili syt mirë, qashtu. Hajde dhe më... Ata qifsh. Hajde Lule, çu ec me dal me djalin atje, shpejt! Liri, lem rahat, mos më shti me të bo be në orë sa që tash. More ndash be, e ndash si, more quhin se vapse gjyna. Nuk muj, more, që kom aplikante, ti qysh po menon, unë s'muj me dal kur dush. A je more normal? Cila aplikante? Cila aplikante? Qa ki jella ile? More unë ty po të thëmë çu dil me djalin në darkë, ja që ty që të verë më në pasos po t'jetë. Leta, Allah ile, mos më bë nervoz. Aj! Qy, qy, shë kimën? Që më hec, hec mirë? A dush ndihmë? Ha, o, qoftë, qoftë, hajt, hec. O. Djeri Lule, shë bot? Që? Ma një mirë? Mos erdhe edhe ti më më thonë me dalë me Ibrën, po. Jo, unë erdha me të thonë që s'ka kuptim. Qëto shkaj të boti, jetu të pru, s'ka kuptim. A njeri ka nevojë më? Ka nevojë më njeri? Që është ajo? Një për krejt, krejt për të tonë. He? është Aramis, Atos, Protos edhe D'Artagnan. Qa ki jo pedofil? Jo, më kështë të tregu për 4 musketar... Musket... A unë e dy piqine, unë mas pari, unë që... O, të tani, sa mirë po t'rrika që kjo? Që kjo uniforma? Që i për ta po, shumë mirë po t'rrika s'ta pas ta pas një herë, super. Eh, ish kon pa kon njoni, i bro, një kinez, edhe i kish pas një kali. Çka me bo tash e kali, del quhet e tik, rap. E vin këshia me po, thë ne edhe tik i kali, edhe në është bre nashta hajr. Ja po këshia, qysh bre këshia hajr? Unë hajti. Shkon një vdet, ti kthehet kali me një pel tegër. Rap. Vin këshia, t'ja bojnë për hajr, thënë, u, edhe për hajr me këshi, tu jeni shtue? Ky thot, e, vëlloj, këshi nuk i dije se nashta nuk ka hajr. Ja bojnë këshi, thënë, qysh bre këshi nuk ka hajr? Shkon një vdet, hyp djali në pel tegër e të rrëzohet e then komën, të rap. Vin këshia me pa, i thojnë, o, be këshi mos e mërzit, ky thot, e, na është se nashta hajr. I kthejnë këta këshi e thojnë, qysh bre, hajr këshi, ka thy djali komën, thot, e, që ashtu e kje punë. Lule, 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 lule. Nalnu, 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 veç pak. Jo, jo, nuk thash me dal. Thash mu nal, që është dallim i madh. Po nejse se ti s'e kupton ashtu ashtu. Ngomni. Unë po dal, ama po dal për hatër t'jujin. Seriozisht. Po dal po shkoj pe nxjerrë pej krize a depresione në çka muti u ra. Ama kjo është veç me dal me to, kurgjë tjetër. Okej? Okej. Dola. Edhe e bro, po t'ja kris lufta në Kinë, rap! E dalin rinja me luftue, vame, vime, vame, vime, shkon mbreti ty në shpia vreni, tha, që ti djali i ri me ardhë në luftë, ti i ri në luftë, ti i ri në luftë, ti i ri, kur vin te ky djali e shohin, ka mo sakat, thënë ti, s'ki nevojë. E tha peshe, si ti bro, Hajrit kurrë nuk i dihet. A vëdim? Qërë, që po, shami qëta kumpira, i bro. O, shko më t'i rreshk. Një jerën. E je. Ha? I bro. Ibrahim, që po dalim darkë? Ha?